Le të ndryshojmë tani temë, kthehemi përsëri në Shqipëri. Sporti i fluturimeve nga ajri është pak i përhapur në Shqipëri për shkak të terrenit të vështirë dhe mungesës së traditës. Kohët e fundit në jug të vendit, një grup prej 30 pilotësh vendas dhe të huaj ka nisur një aktivitet që synon të nxisë edhe turizmin. Pilotët e rinj thonë se aktiviteti do të bëjë që autoritetet të ndërgjegjësohen që në qytetet turistike të krijojnë kushte për këto fluturime. Njofton korrespondentin Raimond Kola. Një grup pilotash vendas dhe të huaj ka nisur në jug të Shqipërisë një javë të fluturimeve nga ajri. Alket Islami i njohur në Shqipëri për nxitjen e aeronautikës dhe një seri e botimesh me pamje të Shqipërisë nga ajri, thot se aktiviteti synon të nxisë jo vetëm këtë sport, por edhe turizmin. Në Gjirokastër pilotë vendas dhe të huaj kanë zgjedhur aerodromin e qytetit për të organizuar përgatitjet paraprake dhe ngritjet e para, ndërsa më pas do të prekin disa nga zonat më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore dhe pasurisë natyrore. Zoti Islami thot se aktiviteti shihet me mjaft interes dhe pritet të tërheqë vëmendjen, sidomos të rinjve dhe turistëve. Siç e shikoni, është dita parë e fluturimit të Misrardhjes në mbi Gjirokastër dhe pastaj kemi Antigone, Libohov, Glinë dhe ulja tek Amita. Pra është tripi i parë sot. Sot do shikohet edhe ana teknike e mjetave dhe se sa këta pilot janë të aftë që të marrin këto lloj rrugësh me rrymat e ajri, sepse dhe shikojmë të një dhe Antigoneja përmbushet me mjergu, po është aftësia pilotës si do i shkojnë afër. Gara madet me GPS, kështu që do ketë surpriza. Nesër jemi në Butrint e kështu me radhë. Ndërsa Hajli Lajçini thot se ka 5 vite që kryen fluturime nga ajri, a i ka kriuar vet një motor për fluturimin duke e modifikuar dhe duke e praktikuar, indimuar dhe nga djali i ti. Shqipëria është një mrekulli nga ajri, thot ai, dhe kjo traditë e re e fluturimeve duhet të përhapet. Kam ma fërsisht një vit e disa muaj që i fluturoj me paramotorin. Te paramotorin e kam seju, po thuj se gjithë vetë. Sa e bukur Shqipëria nga ajri? Shumë e bukur, nuk krahasohet me asnjë vend tjetër. Pilotët e rinj synojnë të ndërgjegjësojnë si autoritetet vendore dhe ato shtetërore për përhapjen e këtij sporti përmes krijimit të kushteve, sidomos në aerodromet e qyteteve. Disa prej këtyre aerodromeve, megjithëse janë marrë në mbrojtje, rrezikohen nga ndërtimet pa kriter. Për Zorin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.